Kush? Shkoj jeta veç argat, të u shit. Ka janë o ma keq se më konë argat i vllavit. Nuk ko. E, sa në thëshin, vllavi, mishin të ha oshtin të le. Jo, s'ma hangsh mishin, shpo vynë edhe oshti. Oshti jem nuk shti mi shtrimo. E shë mu ka bo me sta qenë. I si shë merë qenë shore, daj ha shka mës. Ha shka tjetë, ka shku belg. Kejt puna që ka faru. Vëllai kur dje s'kry të furë, po s'kum shka i bëj. Tash po do të drejë, mi arrëtlu, ko e nu. Edhe kur dje dajmë gjonë kojë dhe bënu, jesë ma paske bo këto, ja ato, ja këto. Shpirtin ma hongër, po, kur s'ki ka ja ma, do të paqorë. Do në jem lodhë, as se preki, mobil. Jo, bë ty bën ma ditë, 400 euro rrogë po m'jep. Edhe plus bukën, më do të, as bukën s'ma ka hek, as kur gjo. Le më shtë ashtu. Ka mu gëzu, më. Bala ka më rajt. Ta bleje, ta bleje, ta bleje. Ja më e gëzu. E, me ca bim qëra. Kështu mot është, dilenxhi është, ama me ma prish, s'ma prish. Me ka nevoja pa sha zotin, pështet kënë mja lypë. Që, ma në men qëtë numër. Sangall 8888. Bibnon që që kjo është. Ba, e kam nënë me atë BMW plak me atë me atë. Kejt, i ka punu, shra zotë të lulet halal i koft. Që qëre? Shra zotë të punëton. I kam thonë, baca Bib, kur të vi pi Zvicrë, mos ta sho, mos ta sho në venin, kështu bare të këtej në shoke, të këtej raqe, të këtej raqe. Jo, zotë që i ka nejtë gati si vjetë. Ku ka ujë krejt, është, ku ka të mërë. Po, zotë, a që krejt të njerëz. Nga anë të punu kështë ishtë, është. Nëse e, është më shë, dhe unë që, së në bojtën. O, ca bim! O, ma, o, ba cëkni. A ko ke ujë paka? Ja, ja. O, ajo, ajo, tha. Ja. Shtash se qkush, do thot jam. Ja, që ke karrik? Që tu ke, sa pota me qu me lonë ma qaqi? Zere ka bojt frima, ku me di. A vlodha më? Ju, shkej jeta vesh të bojt, o, të si ma gorë. Qysh je, si je? Në më shkej. A je burrë shumë? Në më shkej një. Në më shkej. Në më shkej. Në më shkej një, si? Mirë, mirë. Mirë, mirë. Në familje me A vlodha më? Vallaj që s'po t'ja me kojta me kish. Pse? Të gurbeti u bo mos si, si që aty. Për para kojsha, kur shkeshe se sa është ka 6-7 mijë vjet. Ja, unë gjyti. Se? Ja, Se s'po ujë është? A? A, s'u mësu trupi e me ne të unë. Veç në punë, në punë, ka folë zot, ti dhe, qështu. Po të ujë të kemër. Ja, ja, ja. Po pasha zot. Po pasha zot. Ani po ujë në pak po pushej. Kam pa në kamera, baca Bib. Të kam pa në kamera, as 20 minuta nuk i ka që ki dalë qëtu. Kisa bojë që. Ku? Po të nejtë, po? Ra të nejtë. Që? Si ki vadit asë një? Që të even? O, s'po bën motori, u gjig. Qysh? U gjig. Po të kam thonë me kallzu, kur të prishet diçka? Po gjeo pëkot. Gjeo pëkot. Po të sikon që dy javë s'ki hina për temin, baca Bib. Që? A jeni mirë ju? E kam pru që të nëmë, shno, shno. Shka, oke. Liman, liman. Shka? Spanaç, fat budalla. Liman, baca Bib. Liman? Po limoni s'bën për jashtë. Po në Shqipni e more, se ka erdha o nona në Shqipni. O, në Shqipni o, o temperatura në zetë, o, Martino. Po, bëhet në guri, të na mrena në sallan, do të na mili s'bën këtu. Jo, na mili. Liman, baca Bib. Nejse të qanë. Kam pru fish, edhe do leblebia, do kikerika, do sane, do mi mjell. Po, më shërë s'bon, a kena mjell dajm, kena mjell dohan, e kena mjell kikerika. Po dohan, jo, dohan. E kam po pizis të thesën e plehit. Edhe ka pleh gjove. Ja, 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 se e djeg. Edhe të dhanëve. E djeg. Ngam, e kom trëzu plehin e pulav. Me uja? Me hu. Po do. Ti për çfarë punë ma pas e djeg bashën krejt. E thash që që, që drezët jam ti rilot. E shkaj të bo me këtë? Ti urtlu. Qysh ti rrotullu dredhëza, ç'tasha? Po pse? Ç'tash ti rrotullu dredhëza të? Pse? Ma marë baca Bib, mos që kosh, ma për i zatë zotit. Se s'bëna? Po jo. Në lullë janë ketë. Po në lul, po në lul s'punohet mërë kjo, ma shka ke bo mërë ti hangër dreshi dy Ja, veç se e nisë. Se ta kum ndreq këtu, a pse këtë barnja kum herë parkin që e ki po. Kujnë është kjo cigare, do më të Ha? Ha. E kujnë është kjo cigare? Sti gjali po më pitin zazare. Gjali nuk keni sto kurrë, po të në për temin. Ka erë kjo këtu? Ja, më shefet pi me e mas pembe me pitin. Ti ke thonë se më të pi mo? Këqyre në kryt, ja, se më të pi si të e lakt. O jem, ja, më unë se pi. E lakt pasha zotin. O, u lagë në bari, u bo. Dele, ha, mos më ka për cigare, tash, gjuje. Po katëm? Ha. Ja, si pi unë e kësi. O, çfarë është e pin ti? Marlboro. O? A po të pëlqen? A burë, Po të pëlqen, po që shka ke bo, po Ha, shaka. Kuj dreshi ka mi pëlqy kjo? Pasha zotin me konë zisronin s'ti e pare, që? Po në në Kosovë. Qëre pas Habib? Ti as mujtë e ki thaje, se ne ka, të kam thonë pas Habib, ku ta morësh kosën e ki prej Zvicre. Nuk i ka 6 vjetë se të kam pru qatë kosë pas Habib. Kam thonë gjithë që thaje se për pas Habib, mos ma le barë në për obor. Po, shky. Që? Kush është ky më? Thes, e kum harru në dill, po të kallzoj drejt, që, ja drejt, po të kallzoj, ja straj, ja se kom e dik. E kish gjek dilli i shky. E tash pa thesit e kusita. I shpeno qështu. Këshyra grëbull s'kishë kërkun. Thash ta mli, a di si kërë në ora. Ti e ki tonë me grabujnë ato, dhe më ki grabuja, grabuja jo të marrë me? Vesh tre, tre kuja i ka. Ja ki hangër shto Si tjera. pa dhëm, ju kanë thy. Qa me bo? Pisha ti kum kërsit. Që, qatë vene kum bo goti për kep, po kep tash më vënë. Se s'po bjallë arba zhek me prita në bohen vjesht. Dora e dytë bohet. A, E, furr, a janë bo pa të gjonat e kastravecit e sot? o Martin. Ha. Po të që tash e kom të rëzu plejen e pulave. A, Ja, ja, kum ki qitë qitë me për borë aty, po? Jo, ja kum qitë edhe për mi me punë kështu fu, kështu. E ja kum shit derën, ishin përzhit këtë për si vjetë s'ki po. Edhe tej po bohën furr, 30 cent kilo speca. A di se po me bo bje, me, me bo me valla. të një dikush, Ha. që nuk i din renët e katunit, po Oj, të kum le dit, po rrejt i kum qëtu. harru. Le rrejt jeshtu. Jo më rallohet i gjallë, 500 vjet i bona. Ja, me të natës, po. E po, ta njetë me të gëzu. Shka me bo? Hajde. S'di ja kina i konë mrena qelësa si kam. Shat limon, mos më harro. Merre tozën, ki toza boll i kam pru. E Po merr veç me bo tozën. mu të prish, mos ma le fajnë mu. E merr, e mosh ple aty edhe i dhejsh aty përzin me Ku me dhe, ta mjellë? edhe e len në balkon që aty po të Anë, A more vesh? u kry, kry me. Hajde. Ku me shku? Ja, ja, pi krysh të punë, shka ti, haj, ka dush moja shi ti të, kur të vesh ti krysh se, mas dite ku me shku në varrem, kish dek ti kush, e thash ti kry ma herët. Haj, Hajde, haj, hajde, haj. hajde. Ja, du me të kallëzu diçka. Hajde, del, del shpen, del të shpen. Del që shpen është i madh në përcjell. Po, E, mirë, ja, ja, mirë. E lash keq edhe kur e kacin. Pova, ver, o, ti s'ka me të ja, po të vaditje, po të vaditje, valla, po. po më Ajo si intereson, tash mu presh, mu presh, ajo, s'po bën, mos e po më intereson me ditë, çfarë menimi? Pirat më shpo të binë, Maca Bibi, çfarë menimi ki për mua? Bash më intereson me ditë. për ty ja, Po. vlla të kam, s'ki kom, qenë s'kom ku të Ja, qaj. ja, përveç vllavit. Se vlla, Ja, valla, nuk i, nuk i i keq. A? Nuk i i keq. Ti bohesh nervoz, qështu, qëta topa të këshin shpërthy, i kom qu, i kom lepit, gjashtë herë mi a zëtë i keni prish, jo, marrë Maca Bibi, se s'na s'në kont. Ti me bo me, me, me gojë që shfull, mos me të njoh dikush të të njeri ma i prish nuk ka, ama shqyqër zemër nuk e ki të keqe, nuk e ki A të keqe. mundesh me paramenu shka të pret për jashtë tash tash. Befasi është, befasi pi me e ki. Vish, po, që, hajt po supozojmë. Hmm. Çfarë befasie të pret për jashtë? Na është ato kom dhimë, ma ke pagu në qebaptore, Mm. me shku me marrë drekën edhe darkën Ja. pasur gullash. Ja, ja. Ha. Ma madhe, pa ca është ma madhe. Ma madhe? Më këta nëjtë turë të po se kom ditë lindjes. Befasi, pa ca pip, dhurat, dhurat për ty është. Ha? Ha. Në shta nëjtë për potesni. Po ti ka, Po shka i ki pa ti këtë? Veç... Ja kom nis dy herë një javë me dëshok termin Polona, po shkoj në Polona futboll. Unë s'po muj me ngo, valla, unë po mbroj për tjerë. A më pa që është po gjuhë. Rrallë në gol, që po ma japin. Pa ca pipi? Ha. Shka ki pas honor dajm, ton jetën, shka ki pas honor Me diçka? këshyrë punë të mija, ama ti me pas me hongër me pi, mos me ashtri dorën kuj, borxhe mos me pas, në ti loshe mos me lon familjen, qaja, me ma shavurrin. E, borxhe, ton jetën ki hi. Po shka me bo, Të lashe na ke pru ton jetën. Po shqyqyr që, qyre, pikalla blok, shka s'del. Po na si na kon kallabllak më thënë. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Ish dasht qëta kazanat bërllokut, ish dasht mi shpraz, bro. Po vjen, Po ja, po vin, pasha zotin, se Yes, po tonën e vjen. ke shpraz, që re? Që, tonën e ke shpraz, Temin thata. e kum gjikë në rek. Ah, e temin e ke lanë plot. Shumë me po gjonë kojtë. Martin, ata loke, Ja, ja, gjajni ja, po ja, në ja, ja. tjetër. Ja, ja. Qa sa po moj, unë ma më shumë s'moj, s'di. Sa pas ke marrë freka? Ha? Sa pas ke marrë freka si BMW? A thoj që ti e zez korp, do të më konë BMW-ja. Po, po qështë? Ha? Po, që? Me vjetë la me sen. Eh. Shë, ani gëzëfsh, Ha? gëzëfsh. Kur i ki ra në shka s'ban njeri? Shka më po? Veç numri Baca Bibi ka kushtu Ka, 22.000 franga. Këtë të që, A? ta kështë pas 9, 9, 9, po nëse ti s'je 9. Ta kështë pas këtë 9, që 9, 9, 9, 9. Shka po duket? Në njërë ba, po, a shkojmë pim kafe? E zez korp. Ja, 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 si s'pigron. Hm? Ja, më se po ta gritën e kun. Heq ma mirë. Je krejt. Po thja pak që ti. Po shka me, ha? Ha? Po më Po thja pak. Unë Maroki jam, te desëm hekët. O të hongsh. Mm. Ja dhe e mirë të ka. A? E mirë të Si ka. s'është mirë. Ka si si kështu si kuçullot ka. A? Si kula si kuçullot. E gëzofshëm Martin, ja pafshori me familje, me gjeme, me nipa, me mjesa, me ketë. U plaksh në to. Çka me bu? Unë mjesa në qato për zafir, po me shtatë ulë se miro, po në po hy, po më ketë. Po, po, a njeve, miro, miro, shka me bu? Po po nisë me shku. Po gëzofsh. Ko? Po ja, ja, më ka bo rahat, i kam edhe gumat e dimnit. Nëse, pa dosh nuk kam. Po, pja heki, dimnit, tash ja kom qitë verës, po ka qitë në rregullosh. Si pa po. Veç të para, të mroma s'po ta pare me pagu me ja qitë në rregullosh. O fite zen, jam të mirë. Kush? Si sa ojna pi tham. Pse? Ha, Baca Bibi, që kibe që po mërzitës? ma pronë e zoti, me të gëzu edhe ty. Të kam rrejt bëll. Të ma ndaj edhe halki po më Se shajnë. vllaznina për gojna Ja, me po, vetë. pedi, pedi, po tani halki po folin keq, po më thojnë Martin Sheni, Martin... Nëse ti i ke mësu, se ty besë më thojshën përpara, më thojshën Martini burri mirë, po Çka me bë ti gjë? Martin Sheni, Martin Pisi. Jo, ja kështu. Bleja, bleja, merre, merre, bleja, bleja, Po, mos e valla, le, më të kum mos e pas le. tek, po ja, mos shnash, sa me bë. U ploka o Martin. A? Jo ka si. Ja, po shnash, sa sa me bë. O ti gjallë, me një S'pedona? marak do të me dek njeri. Spedona? Pse mu ma ke marrë? Jo, që më është. Po shka e të menë që një sahat në unë kosha. Na bërë, vesh të i hajde, ta kum ble qaq. Shka për bo kjamet? Po të... Po ti kërë ke monë, me ma pas pru nej balon, me thonë që që kjo e joti, e kum ble për bigjet paculli, ta kum pru ty, hajde, hajde, amo. Kërë be! Qysh? Për BMW që shtu të thona? Po ju, po Martin, po tha, mani, faleminderës, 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 te që aty. Amo, Dhe pse ku? pesgo, te te kontinjeri, s'ta kum, nuk ta kum sproj. Po, pse pesgo, kërë, lostër. Unë jam me rëndësi, vlo. Nuk jam nuk ngjit në mo. Unë për vlla mërë të kam Se beshë. kjo, Ku- ti një që Ku ki marr vlla, jo mërë të neshe, të neshe po kushton gati 200.000 franga pa sabib. Ku ki vlla sot që i ban 200.000 franga për vlla të vetin dhurat. Ja shko, valla. A? Ja e di ato e prinoj, ani shka për përmen? Shka për përmen? Pse be ki zanot gjithë më ma i thu? Në vend me thonë që ta kom pru shpejt e shpejt, trak, tak, tak, po ki qef mua ane, mua e, me alon lavdin vetë, tani, faleminderit, po mos e hop në unë një kojshë. Mos se nuk gjinet kërkun. Zoti të rujt me familje me keq, faleminderit shumë. Valloj po, ja, shka je jetë, shumë, se ta ho hokin. A di mi gra kësaj në? Automatik një? A? Po, po që shone, edhe baloni di mi gras, po di kësaj. Hipe këshyre Një me është jemi Martinaj të bajgo. Pa shoqit rrezë dillit. Habib Bajraktari pi sotit me mosteshit Hitlerit. A më tani do të me duganu? E zez korp, a? Ja bojmë, na, kur e kam mytë qenën unë e gjujnë probat sa bibi, nuk, e, atë kam lënë herë në rruga? Në, faleminderit shumë. Mirë atë rri Zoti dashur për çfarë. Hajde, hajde çes me pini kafe dikun. Hajde, hajde. Pasqyrët i pas ka të preshta, pse pju kthejkan? O, vetë i kthe- i kthehen këtu. Hajde, hajde, hajde. E gëzoft. E gëzoft pa sabib. E gëzoft pranori i ri. E gëzoft. Ha? Ha? Qysh po doket? Ja, mirë tu kak. Ha? E mirë tu kak, e mirë. E mirë tu kak, veç se pas ke labre. Qysh? Me që më pas laha, dhe do në mjashtë të këshyrë, se s'e këshyra jashtë qysh ke. E pas lo, po tha Martin mrena jashtë, këtë pluhun të kaka. Po ky lahet o po të Po lahet, po njeri lamë kërë pa lamë dy qysh. Së bo ti, skof. Ha? Ha? Martin, Sa si në se në knaqë më shka? je bre mirë, mirë, po. Po mirë që është mirë, jo mirë, po shumë mirë. Ja, fal, Ti mirë. jeta jote ti s- Ani, shka po, shka po, pse po më një qëman? Jeta jote shka hypë po në to, shka, tani, po do me thonë? Ma ca Shka? Shka? ta paguj që t'ja paguj tabelat, me janë rru, me ja bo sigurimin edhe unë me ty e kreva. Ata kime punu 22 vjet, kime punu pa pare, me kosito borrin, kompenzim, se ti pare s'kime dhonë. Kime kosito borr, kime mjell speca, kime pastru borrin, kime fshin, kime la shpinë mrena jashtë, me gru, e me fmi, e me... Surpriz një atja, tho, surpriz një ta kom pru bakshish. Tash ti ja mu do më mshti shpyrtin tem, njerëz të mija kompenzim, me ta fshia borrin në ton 22 vjeta, 78 i kam, so po ta mërme mërnu një qive. E ki djemt, Mirë ma... që di që para se më kry kontrata. Djemt e tua, i ki djemt? Djem më shtin hipotekun, a? Nuk është hipotek, Macabib, të mija vetë janë të punu. Ko me kosit në e borr, Macabib, për shit BMW, unë e kam punu ton jetën, Djem mlejmën. ton, që, që, që sa vjet jam në Zvicër, ai ka 35 vjet se jam në Zvicër unë. Ani, bënja, Që ton jetën jam të punu për me bo i BMW me ta gëzu shit shpirt. Ti s'kemi bo kuzhoma, Macabib, një herë një javë kemi kosit që aty kemi hi me fshi mrena jashtë qatë a bën shtëpi. me angazhu gruën edhe fëmijën, me ta zbrit në 10 vjet. Me kry punët më shpejt. Ani për Ani Macabib. Martin, ani po prenaj, shëme po kur s'ki, qëre, s'kam janë derë të hasë me të qënë. Ndjer të vllave të marrë, të Se vllave. të fjala për bje. Vllave s'është hasëm. Ani, po me ma qu, dikon në dim, ku më të kalësu. Mi e bon do farë modifikime, do farë sena, do farë, unë e di qysh. Shka me bë se s- nuk jam të të Me marrë. marrë shumë po është, mi asgjënu moskat. Atin, mi bon do farë sena. Ku të qe aty, unë e di shka me fol. Ku i ka të më shku? Unë te auto Bajrami. Auto pjesë Bajrami. Macabib, Ha, mos më prek gjon kerr. o ti, Macabib. tu ora në Firizaj e ko. Pak pa mritu ora Kush që është u auto prish. Bajrami Macabib? Mos E njënë e fidonin, mos më kallëzo ti mua, unë e një, ti s'ti s'ti Ah, kerrën flak të ri. Thot me shu të auto Bajrami, shka të më bë më Pak pa mritu ura në krah gjohtë e ka shumë lehtë. Çaty? Po, e shka? Hajde ti aty. Do me himi ndryshu me Krejt. Azhë. Krejt, krejt që më pëlqen kështu. Du me bo, unë që shkom qef. Mi ndru me shka ko. Me ka krejt, për mas, për para. Nashtë edhe pas qyrët ja zgoti pak. Se kom qef qështu. Ho grajt e aty më shumë shek është i gra. Jo më ky e Jo, jot, ta jo. ndreqëm tani. Jo ha? më ky e jot, jo është, jot, jo është. Vish ka A, mo dole. ngam. Bacabim. Ma pagun krejt. O bacabim. Ha. Pse pja hek? A? Pse pja hek? Hey, pse po ja heki? Ha? A? Ha? E di unë pse po ja heki. A? Pse? Jam kon vjet. Aha. Me kertemin, e kish pa ba njëri grillin kerrit vet, Aha. Mercedesit vet. Aha. Thash sa të bë tha 200 euro. Aha. Shkova unë, thash, ko ki bën tha në filan veni, s'po kallzoj tash kon se thojnë abde jeti i bën reklame, anti reklame të Mhm. uh Shkova unë aty sim ka po me tablat Zvicrës. Të Njëjtin grill. 800 euro ma shiti mu. Vish Po. se më po me tablat Zvicrës. A këtu në Kosovë të mysin dallavere. Ja, Si ja, të pasha. ja, ja, ja. Vaj, njënë në Kosovë, o pa Ti sabi. një në Kosovë, po unë një këta, më ti. E, një që. Ko janë konë të lujt në parabërë. Kur s'ta bërë ato, sa për atë punë në gjithja, qatë se i kanë çmimet për dynjën, qatë edhe për ty nese. Për mu që më jujnë, ka mundësi ta bojnë ma lirë. E Ato, për mu, sa për tyja, qatë sa është çmimi, qatë ta këshin mu. Hetë për së më kalë Po vish ti, pa sabi. O ti ka dhe Ti- njerëz të mirë në Kosovë, nuk janë këtë edhe vërzhije Ti kemi hi aty. Unë e hi e kry, hesti, hajde. Gjithja, gjithja lirisht. Po të kallzoj, këta Ferizajlit non që janë. Ah! Krejt, krejt, krejt. Ferizajlia. Kur të punon, punon sigurt. Një, fjalë s'ti han dy, edhe për pare nuk punon, se i ka renet i ka top. Një mush meja Ferizajlis pa sha zotin, shpin me themel ta bjen. Të sot kushton. Hajde, bre, mo! Dil për jashtë. A i të dhonë lojmë ata? A janë të Ferizajt, apo thonë Ferizaj? Po të ferizove të. Het, Shka unë ka do me bo tash ky e din. Het besh kon kallëzuar të për Prishtinës në krah gjatë. Qyre Pak pa mrit- kamerat. Pak pa mritu ura në Ferizaj. Që është auto Bajrami? Auto Bajrami, po. O. Lum Bibo. O, përshëndetje. Prit tash, prit, prit. Po. U, kuf, mirë. Bib, qysh je? A je mirë? Qa ke bo? Mirë, a je Si je? mirë, a je lodhë. Kush o që kë? Kjo Bacukni. Po, salut. Bac, si? A, merci, merci. Kjo Martini, që A, Martini, vje mirë. I shanë po e kish pru një BMW të lodhë. Po, a? A, me asi BMW atë që vja kësi tjera? Po, dash me jam, që më thonë mirë, ishte. Ani, Po, ani. shkof mirë, Hajde, bac, masi, masi ma, ma i vjetër. Ja, se usht, ja se BMW-ja ka rrika të rrypit e sane. Po ani. Masi, masi e ma i vjetër, lirisht. Semafora më shkëm. Për me, BMW-ja, a Mercedesi. Pa ti ka filtër në shkaj thënë e kish po mosht në tarkat këtë. Hajt Po, një bac. Aha. Po, bac Habib. Kofët, kofët. Po tham, Ja, ja, mos na. Ja, ja, Ani, ani. është traditë e jonë, jam Ferizaj. Lejq atë lirisht. të ne kje në Zvicër. Na nuk jena të ftëft si Zvicran, mos me të bëj sa. Ja, në Ferizaj, me orë, pa e pi një kofe, s'bën. Faleminderit shumë. Ai një apo njihi jo? Po, Po kjo është një farë maraklie për kjerë për kësi sa në shkë ka marak, unë nuk, i- nuk mirë në me këtu, me të kalzu drejt. Mu që është ma e fabrika, unë që ashtu e blej. Nuk, unë e s'mi, kë ka marak mi gjitë do bishta, e qërë do antena, do... Kur më ka thonë, tha grillin, tha du me janë rru, se s'po ta di emnin ty. Fidan. Fidan e gëzosh. Fidan, ha? Andes, po. E, kur më... Në jam marrë kam pru BMW-n, pa ku je baca Bibi? A, që që? Në jam marrë pru në BMW-n, tha, nuk e marr, tha, pa, tha, më shku, tha, më janë rru, Ja, do grilla, kish do. nevojë më janë më janë rru, më janë rru, grillin më janë rru, katër orë spuga për mas më janë qit. Mixha Bib ka shije të veçanta, Edhe është dizel. edhe i kupton sanat. Dizel, bile. Qashtu që nuk vozit dizel. Nga. Qëto dekorime shka ka donë ky mi bo. Mm. I bojnë edhe në Zvicër. Po këto kushtojnë ma shumë se me ble kerrin e ri. Kushtoj Këto valla. ma Pasha, a? Këto ma lirë. E di unë ma, o, baca Edhe ma, Bib. valla edhe ma kvalitet një. Pasha zote jam konën e një herë në Kosovë, të kallzova. Pasha zote për një grill 800 euro mi ka marrë. Edhe vish pse më pa me tablat Zvicrës, pasha zote, 200 euro i shkon grilli. A s'di që mi heka? Ha? S'di që mi hek? Po kesh ti hekun, e qtash kesh ti hek. Po këm tha, ja tha te auto Bajrame, tha s'ki nevoja. Ja, këto s'ka Si nevojë. emën, tu, aty dikun TikTok që kam pa dikun, a? I bane do ndryshimet, ama kjerët. Bojmë disa. Këto të Kosovës, ku, ku, ku pi marrin këto parë, mor baca Bib, me kjerët të reja, me kjerë, a? Pse apo kujtoni që veç ju keni keni kire me leasing që i merrni pjaqeta? O ton jetën në Zvicër të punu, mi nxe e bajnë një BMW. Këto për dy vjetë shqiptare, po A ta të shka lut, no? Po Mixha Bib 5 kjerë mi ka pru si vjetë, se di ka i ka gjetë. Mëse se, mëse se. Qysh ka pru? Shaki, shaki shu baca Bib? Da shok me, 5 shok i kanë pru kire qëtu. Po, normali po, po. ku marr aty në Po. fitim, përqine. E bëj qitë punë ka pak. Po, pasazhije, po e di. Ngëm. Ha. Që kështë të thonë, Inshallah, unë shpesh lut në thonë, qerë shqiptarë shka janë në Zvicër, në Gjermani, në Evropë, mm -hmm. kanë si vllau jem. Ky ka pas qef hala më po mua, as me kolju, me magor, me kërë me magor të Ja, ja. Kanë rroh sen, ato të gjona. Ja, dish kam shef me punu. Qëra kjo zotnia? Nuk u bojmë një mi fjashi kërkujna, e ka shel biznisin e vet. Kur të kam thonë baca Bib? Mos e mirësh me Pse kjerë po rren? Unë të kom lut, qenë ma be, qenë ma thësha një punë benzinit. Në arsye hall këtë pse po. Që tash ka hyp nofta kisha tho porë. Po, ti s'po ngan. Po, e, tash, E, me shka po mirë po ta harroj emrin ty? Ti? Fidan. A Fidan, a? Fidan. Ëm, me shka, na- shka po punoni jo? na bujna modifikime, Biba e den, paka shumë, na jena realisht tregun evropian të dërgu për momentin. Fiq, ka ta që shanina helikopter duket. Po, paka shumë plak na e bujna tre. Mixha Bib, qështu i ka marak disa vetura shumë specifike, ka thonë që vitin tjetër na i Lambo ka me pru, po dhe i vitin tjetër. Një shok jam i tha ko me pru një kërë Shka, baca O, Bib? najlan, najlan, lastik. Lambo marr tha, nuk tha naj Lambo, Lambo tha. Ha? Lambo mu dëg. Së që, lutim, së që. Aha, u bo, u bo. Lambo unë e kam po atë çikën që u kon Big Brother, ata kam po Lambo. Allah hila të jo e ka po një qatë reklama, Po. se lyp ke pjesë për Lambo, për kësaj që i thotë, a do apo do Peugeot a kësaj. Po, po edhe dhe Peugeot pjesë... janë të mira, 102 vjet të ban Pe- Peugeot, po të kallzoj. Do më Biba po ty më ka fol, po më duket ka thonë një vllai jam një G-Class, diçka ka më ndreq, ka nërë pjesë. Ja, nuk kam pru, në, tash verës vimë ta. Aha. Po ja, më s'keni jo këtu në Kosovë pjesë për G-Class. A, marr boc. Në Zvicër. Pse be Martin e ki zanot, be nonën. Po jo këtu në Kosovë se keni enet, marr boc. Vish mu, mu anku edhe vish me na kritiku një ve thu që na, po thu na, na, mos më konë ju na, na desëm, a? A? Pa mërgot, Mo bre bacë, pa vallahi. mërgot, nuk bën, pa mërgot nuk bën. Po po, që edhe këta pa neve maqë. So ka thonë, so ka thonë që në emiton catë për gjysht, a? Me buxhet. Po, a pëshe, isho, unë isha po them, Gati isho dy Allah miliard, s'janë qirë, Po, sikur ky. shumë, Ky shumë. edhe ma epë edhe ma përmenë të gjojë. Pjesë ka në ardhë, mi xhabib. Hajde, apo me këshyrën, a? Hajde, mi xhabib, po pjesë që i, pjesë që i ke porosit, mi xhabib, të kanë ardhë. Ani, faleminderit. Dhe më thonë... Për pare me se zhalet, ky i pagu, kre. Po, a? Ja, ja, pa. Dhe më thonë, kuletën... Unë e di. Po? Unë e di me mujtë o ky, se ky punon me kozme, unë e trunë e, kthi, e, e shkrin, kam qef men me shkri shumë. Qështu? Bash nuk kisëm, qëto e kitë sigurt. Bash dhe më thonë jo. Ja, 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 kujtë i sot bërë si kometën, të një atë gjatë, jo, e, unë e di çfarë ke rëmbjet e mua. Fedan. Po. Se tash ta mësova dhe emrin. Që kjo është e G-Wagonit, a? Qa është? Që kjo e për tonin mi xhabib që ka thonë më ta pru. Po më duket ka harru mi xhabib që i ka porosit aty shka. Më fal pak, jo, jo, më fal veç pak. Po harraj. Në Zvicër, në Zvicër më janë rrushta, ha? Mm. Më janë rrushta. Mas pari do të me prit një 9 muj ditë, a 10 muj. Po. Edhe po të kallzoj një gati 20.000 franga kushton që kjo. Mon edhe aq me kushtu. Po këtu ja hek një zero edhe Po me për zotin. Për mi xhabib, kuptohet. Për mua, si gjë se me ardhë veç këtu. Që në ngulë. Edhe pse po ti thuj faleminderit mu, ha? Edhe pse mi xhabi pak si shumë atë na lyp zbritje, po Po qefët i gjallë Edhe kapakun e kia. E këto mi xhabi e ka porosit special për ty e se ka thonë që veç ti dush me pas qështu. Kjo mi xhabi, çu e pak, çu, çu çu se rënë. Jo më karboni është po. origjinal është. I ka veç 1 kilogram, i ka keq. Këto për ty, Martin. Isha një në rrugë. Po tha për vëlla temin tha e du si shpirti e kam ma të mirën. Këto më ka thonë bakshesh për shtëpisë, ta. Nuk keni nevojë as me paguar. Di mërë sa ban kjo? A di mërë sa ban kjo? Unë e kry me ta. Ha? Unë e kry me këto. Ti veç shuj. Që? Se po thu, kur s'ta po shhajrin që? Në Zvicër pak si shtrejt, po. Ja, më s'ka, më s'ka. Unë nuk, nuk kam qef shumë me primt, me primtu, po... Zotin shill një, faleminderit. Po, unë, unë vish, vish bëj punë, edhe nuk e përmend. Zotin shill një, ka të shkoj. Pa bib, në tokë. Ka të shkoj qështu. So, në shpinë tina e hokë, në Kosovë, se më konë mua asë së më po. Zem, zemrën e madhe ko biba shumë. Po, vallahi. Mas po e nisë në pitemit, që këti mi bo mirë, tani këtë më, ka të shkoj për orë, qështu kam qef me lonë dyrë qenë. A ki... Kom punu, ti për këtë punë. Fidan, a ki edhe shkollerin e mram, mja shit G-klasë mja si. Shtopat mi apo. Edhe ato i kena. Vish po më intereson, vish po më intereson. Edhe ato, edhe ato i kena pru, po se ja po e ka pokin që atje është. Edhe ato e ka... I gumsa? Ja, valla, karbon është edhe aj. Veç, veç që është pak ma shtrejt. Po edhe këto e ka porosit. Për me por zotin. Ja, këshyre mrena, këshyre mrena se... A po din antenat sateliture që në kom është... Mesazh, që i kthejshëm me motor. 6 fije karbon, shumë e veçantë. Një si originali, dikon 20.000 franga ka mujtë më të kushtu që kjo. Po, po, shazë. Jo dikon. 19.999 kushtu Ja bënë edhe shtu për mu. Oj, mi xhabi. Ja, baca bi, baca më shtë, baca bi. E kështu mi website, sa kushton ta bëj një zbritje me këtë maraklive, në website online e këna në Google, kejt. A keni web t'jujin aty mes? Kejt, çmimet i ki aty mrena. Po veç ngëm, se po shelin website aty ku, kur po e shet aty në TikTok në asi tjetër çmim, tani kur po vjen këtu po ta ngul tjetër çmim. Ja. Që si sa në mos bani, a? Po, s'ka të këta kështu, atë jaran. T'ja nësë të di ku të kënë për umës, baj go. Mi xhabi beden këtu qysh funksionon. Unë nuk po ne- nuk po ne si me për teknologji. ato në Afrikë, si në Gjermani, si këtu. Ç'është thirret website me hime lypën aty? www.autopjesëbajrami.com, sen tjetër. Ose veç e shkruan pjesë për kere në Kosovë, qatin e vetë që të na. Që që biti? Po, po, kjo është diçka shumë special. E ka porosit edhe këto që ashtu njëjtë si Aubën, ka thonë veç për vëllot temin. A po nësh haubën edhe shta me me carë të gjyshtinës të hapet me një euro. Veç pak se pas ka dikon të smutë. Po, nona nuk është mirë diçka me asë. U, po. Atë atë kam bë marakë, po, po shumë. Po shtajë, baca bib, nuk. Ti i ki porosit, po ish... 4 franga dy. Po, po shta zotë ish bo. Mjek më 10 mjek. Shka bëj me to? A bëhën 15.000, e 20.000 dyja, unë i shtoj tani. Ti mi jep më 10.000 edhe A mi xerë ti mu kështu veç me shiti këtë BMW, a? 10.000 euro. A? Unë të qesh. Për me por zotë. Po, mëre. Po, baca bib janë Prej, unë shkuj për. Karbon. Mi xhabib, hajde, hajde këshyre. Qes, qes e nona, nona të thirr pi spitalit, nuk u ka kurrësh. Baca bib 8 fije karbon, baca bib kjo është Prej, karbon. që tash të ndrejë. Qyre, baca bib. 10.000 euro më mi dhonë, se ti thaj midis taburit sa ki. Pasha zotë, vish nxjerr me shit me një pek tjerë ti. 10.000 euro i ki se të hypim kërë. Po që, po. Sa e kështë bo që mërmullokin edhe këtë farë kapokin, haubnin. Po, E kish me këshu be mi xhabi, tash për ty e të edin. Të dyjat. Na do të me him website, si gjithmonë. Tash ti edin, çmimet e website-it janë standard, zbritjen e kis çdo herë. Po standard po, po për mua me sa kojnë, me se me se zhalit, me se kështu për pak. Tash. Që po thotë që au tjetër s'ka, out of stock, po e kena kitin, veç 18.500. A mi kallzu, so kushtana, a heq mos mi kallzu? Ja, hiç më se kallzu, veç kallzëm ti mu, sa m'dalin dyjat, mi po do mi ja bo hedije. A, okej. Dhurat mi. Që, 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 do më thonë, wheel karboni 1469, Po, mu ishme me shtu në shport, s'pas ka po thët, se ta këna rezervu tyje, okej. edhe kjo Këto? 1469. Të dyjat bashkë, zënë dikon 2900, edhe një 10% ta bujna zbritje me këtë farë kodin e maraklive, s'po di tjetër mi Mali xhabib. është Po qëra mi xhabib, qëre? 2000 rraf dyjat për mu. Po qëra mi xhabib, marakli 2026, kodin e ki. So ken 2000 so? Po 3000 euro minus 10% sot i bjen. Hajde që 2900 mi xhabib, minus 10%, 2600 për ty mi xhabib. Okej. Okej, ta kryva. Ta kryva. Ta kryva. A ki edhe për GLS ki moska kësi sa nësha? Kemi. Për cilat ki rreburse? Ngëm. E kam unë një... E kam Maybachin, është 2006. Po. Thash, ade, ha? Shka ki, çfarë ki ki? Nuk e kupton për baca, shka ti të Mercedes s'merr vesh. Ti ki marak në BMW-a dhe ti ti s'di gjë për apo. Është 2006, e thash me 2006? 6, bash 2006-a? Po. U gjomë. Kire vjetra në Kosovë, si janë të marrë ma. O zotë pra Golf 4 nuk lën rrugë korr më e men. Ja, jo, valla. Pik 9, 9. Mi xhabib me ka pru një ditë një. Se, oh, ani? Po. Dej te bonka e ka qu. Po ja, isha në bëllë, po shka në bon? Shka me bon tani në Jo, bon? më naltën e. Ha? A, të se di. I kopën me të Ishte ujë gjoma, tha qetë ma. Tha po shkejmë bong. Jam ti po maskat, jam ti po maskat atje ku kanë këtë modelet prej Audis. Qashtu. E tek tjeri te GLS-ja atje krejti pas ja. Uh, po, shembull konkret, Hajde të këshyre, vish, vish po më intereson, pa se bi. uh, kena, Audia është 2025, 2023, ha? kena pas menu me mi gjëmbib me bleni S-Class 3, 2024-ësh, Po? po mi gjabib tha si kam ranët si vjet, Ma më rrinë. po, Pak e lash. e tham ta bujna Maybach. Edhe me marrë S400, me bo Maybach, po garant as që në konë ranët e mi gjabiba, shka se di. Po këtë lënë rrugë. Ja, ja, unë t'japi paret në dorë, bësë, ngo Martini. Ja bre, mos mu, mos mu, mos mu, mos mu, mu- Kërkosh, ish, kërkosh. Mos mu no, na u dash me qu në Turki, më kushtoj, këtë shumë. A, për I zdyti, plasë a? dhe postreva, po. Aha, Gjora qyre. Që është tashi atje, ha? Po, realisht janë shumë modele për Mercedes, Audi, VW, BMW, kuptohet mi gjabib këto, veç të nditën website e gjej aty pi shtëpisë të këshyrë. Të bleja, mo të mos i shku se si pagun aty. A, i pagu jo në ato shka koma se, dhe më thonë, tek te në 2025, 26, krejt shka dohet, Sa ma i rina ma shumë kena pjesë. Dhe më thonë, ma të vjetra ma pak. Kur dhe me pru ti? Ha? Kur dhe me pru? Jo, më një thamë djallit sa ju bë marak mëti. Po kur po shkojmë, bo, kur po shkojmë, zahar pas afori kjo me këta. I ka thonë kjo ti porosit se unë si kam porosit, po të kallzoj drejt. Jo, po a? djali, djali, djali ka fol me ta. Se unë po të kallzoj djali që di që e ka pas dhe linjën 18 se i ka bë ja kam shu. G klasën në jetip ja kam shu. 250.000 franc. Boni, halo bicikël s'ko. E, E po, e, e mindi që ja kom pas do më thonë, Jo qëtu- hek shola o të gjol, i kom pas thonë mos rëshet e poshtë. Ha. Se me kushnica të para. E mram ta si bëj, kja i shu. Pika tonit me shku me marrë dishk, do boke kështu në vetë. Qaq shumë shpejt në përzoll, ju kish hek shola, ketë, ta sot a ditë shturri. e, dhe më thonë, mi gjabib që tu Shka me bë? i pagun bocja, Po po, ja po po, po po. Jo më për djalë tepe nuk e zhaliti unë. Jo jo, për djalë nuk e nuk e. Ke, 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 ke. Ke, ke. Edhe- GLS i pase Tesit i pase edhe ato të Audis. të BMW-s vjetët që këna pas kryu edhe kry kry, ha? Krejt. Shka po thu? Shka ka ndodhur? Jenë konë, do, mëti jenë konë. Po, fol, Shumë mëti. Veni, veni, s'u ka të zinit. Ku Fol, e shka ke keni, bo? ku e keni qinefin bre? Jo, jo, që një, të dali herë. Shka ke Zë, bo? pi pleshnisën për moj, edhe ku Shka ke bo? A? Jo, po kuqu. Jo, po kuqu. Janë një dy, ka gjashtë BMW-ja që i këna kry, po kur pagu s'ka se ka thonë, boci, vllavi, Ki një borxh vetë jo. Ki një borxh, borxh, a? Jo, jo. Mi modifiku kjerët, a? Po ti kam shu paret për vërët babs. Thojshe më kanë shku pare, da me kanë vjedhë pare, ti shtoj pas e palon, i ka ardhë, vend se me ndajsh vorrin e babës, ka ardhë këtë ndajsh tjerën, a? Jo, bre, kom fol me, kom fol me baftijen, me hoxhën, ka thonë nuk ban me ja qitë pllakën për mi, se Pa ne me mi kthy pare, pas Habib. Po, se sa jo është haram me ndajsh vorrin. Pare të vorrit, me t'i kthyja, ha kisha hongër bukë ti, me pare të vorrit, me në gjinë varë bukë. Vëllai, A- a e nuk di e çka di, të thonë? a e dini veç që, që kjo karboni qëtu, special. E ka porosit Biba, ka thonë të jenë edhe gypi i karbonit. Jo nuk e di veç, këgja, këgja shumë janë bo. Pa i nasit kujna? Hasmi, dikush se ka kanalizimin, o birakni, se ka cevët e mirë, na... Jo, qëto, në anije kozmike, lere shque, se nuk djegët kjo. Veç me ta, veç me ta rriti fti parmakin ty. E, ta dish, që... Ne, që kjo, kjo me ty është vllavi jam, që se... Merre, merre, Ane, ane. qetë në dorë. Merre, bre, merre, bre. Qështu? Kur dush kallëzë? Që vëlla ma shumë, ma shumë, Ti si është i pak dhanë shkirën. maskerëv, në dekorimet kjerëv, kështu, kështu po rrege, bra, shka unë të shku, jam të shku në Ferizaj, jam të shku në Ferizaj, kështu, kështu po vik, ja? Vallai, dikon 4000 vizita në ditë i kena në website, më sigurt kjo veç vetë një 50 i bën. Po kitë Evropën, dhe më thonë edhe të te kur, kur e kom po një foto një dita, te te atje e kom sigurt. I ka do vjet marrë burr këtë tash, insomma, atë që është djalë i ri asi, po këtë tash i ka do vjet marrë burr. Po më vjen më. Vallai, plak, plak, ta bujnë atë ri që s'ta merr menja. Ha, a u i dysht? Ja, po, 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 po. Po, veç tash ka met me këshyrë, cilën kërë keni me pru, G-klasën spori, Je G klas unë Gjolitina e bje. e bjen fi. ke, ke. Qetër? BMW mos mos intervenon një herë kur. Pse? Pse? Ja kam pru i BMW të mirë, se di Po. a ke pati, po. Ja kam Një, pru. një e zeza? Po. Ajo dje që e këna kry. Dje e këna nres një zez, kërb, ja këna nres një grill me, me, Të me shkova led. e është trajt be? Që po do me hipi muhabetit. Që Ja, stabil ku kanë. Ha? S'po livret kanë. Dje vëllai e këna nres një front lip, ja këna vënu e roket. I vim këti vllavit se i ka do pisha kur po hypim ja krasit. Po, Shkollë të likshtë dy herë ju mërzu, po. me Qëto xhabit, të kisha ti bo. e di që na jena, na jena kompani që modifikojnë, na jo shara me shit. Allahu Edhe të golfit pasi kejt, ha? Po realisht Volkswageni është uh, Golf 8 mas shumë të që kërkohet, sidomos në Zvicër ka fillu me kërku shumë. S'kom qysh, sa të më hini mene, të kisha pas në ikon në i ven plastik, të kisha pas në i zorët në Rome, me të hinjë edhe me të modifiku me bo 2026. Edhe pse i Po kam ti e ki 78. motorin lëm e ki, o i lup. Motorin e ki lëm. Sa dush në roja branikat vetit. Sa dush në roja pasqyrat vetit. Bile për së isha të. Sa, a? Bile për së. Po për shka për së? Ku i, ku i ka do mi pëlqy? Në po me të shku Me më. t'i kup hasme. Qysh marr del nuk mohet gore kerrit kun në Kosovë e në Evropë që s'merr pjesë dreshi. A në të pome nuk shkon, a desin kush rrit, i thon pas shko pra se 3 ditë është e pome, as ka dert, nuk shkon në pome, thot jam në turnir në garat kera në Prishtinë, jam atje, tash kish dalë një de, për diasporë, diçka që po mbledhshin, atje e ha dreshi, shkon. Atje e kum taku unë te Maraklit e Kerov. Kejt me qitë e dilla. Po le dellat, Ta pruni ka kësi. zë vllave që na Një knaq. bardh kuck. Po, A ka mundësi me intervenu në Shkon sen? është koc, koc. Ha? Koc, shkon koc. model specifik i BMW-s. Shpes një është. Po shka jo? Me ma fry pak e me ma... Me me bon pak ma Jam, wide. a? aha, BMW në këtij, jam është e moshme ajo. O, ajo i ka, ajo i ka 60 vjet, kerr është ajo. 60 vjet gruaja kur të bëhet e kap më në pauzë, as të vi më zhon atë punë, le më BMW. Shkojmë, shkojmë te vendi nalt, është ai spoileri. Euro si bon. U bon, po është ai spoileri me sara nalt. Ta kallzoj stash. Hajt, okej. Sta shkojna. Shkojna vishti nalt të Ani, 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 që unë Po. po këshyr këto modele të reja Që, pikë. mi xhabib, hajde. Ha, hajde. Hajde. Eh. Hajde, kallzom kam shku. Hajde mi xhabib, qëto se a den që këna hasul për atë BMW në vjetër. Ai far spoileri. E qyre ka ardhë gjatë kysan, mashallah. Qyre? A që kjo është? Që këtë na i thujna full ABS. Ti që ki qef ka pak, po dhe mi gro ma shpejt. Po tanë që jam nina për mas në kipek. Okej. Okej. Sara, a? Me, me, me të rështu ka të ka të hecë të pare. Po, a me bo? A, Po, a pagun këtë? Hajde, bëj ti, mos tani. Edhe të po vros. Kjo mësu veç rrafsh. Po, a? Se po, Po, jo dhe. ja se po. A, a u vrove? Ja më, ja. I këshyra krejt valla. Ja, halal e koftë. Shka erdhi këtu? Veç me këshy. Kysh, me këshy. Po shkojmë depo, është tash, t'ju Ja, kallzoj. ja, po, ja, ja, ndepo, nuk ka si. A diçka po më intereson më. Hmm. Me dasht me porosit që ti thua kam website-in. Po. Me dasht me porosit për shembull me hi aty www mm. autobajrami.com. A ke çështë? Mhm. Ku, qysh, qysh, qysh do të mi bë këto se nuk ka se se na që për bërë shtet për me shuron që kum ki. Po të kallzoj, bagerin ta zavendësoj. E kam zavendësu, në ka prish bageri dy javë, më ka qit shefi Po, me zavendësu bagerin. Me kas me hin. Po dy javë kam zavendësu Që të bagerin. mirë e ka. Se kjo është rrëzu që të. Kallzoj ty Sahura. Veç hen në Google, a ke po në Google kur ta çel? Në Google. Ku me hi? Në Google. Google, Google. Google. A ki ku më kallzon kështu bre? Po, veç ta Sahura. Së bëbe një me Veç. alfabet në A din ti, a? A, Kallzoj. Mi Habibi, dhe ti atë metodën tonë. Po, po, qysh? www Po. autopjesë.bajrami.com në Google. Po. Ose ChatGPT, thuj çel ma website-in autopjesë Bajramit në Ferizaj. Okej. Po, veç kur ta Oh. posh, Krejt. mi Habib deri aty me gisht. Aty dalin këta. Ket ket dalin. Oh, me çmime sot kushton më ta dërgu me post, gjitha. Kontakti, A krejt. edhe në Evropë shën ti Ta pjesë. bjen në shtëpi. E, stash të kallzoj në Evropë, qysh e nis me një dërgesë na zakonisht. Qysh? Se s'ta shkojnë nalt edhe ja tregoj. Hajde. Ku nalt? A Mi ka Habib, hala qështu? mi Habib, pre, uhu edhe tre kat. Hajde. Jo, këtu, Kallzoj mi Habib. këtu hini tërë deri lart. Më mësukin ka dalë, o, të gjallë, mëso me hes në unë një kosha. E, kjo mi Habib, ti e den, je konë ma herë këtu. A kjo magazin është, a? Po, kjo është një prej pjesëve të depos. Suqet. Kush? Soqet? Sankë. A shet një edhe pija? Po, po, suqa. Po, po, Të po. tra pak me A fysht. tha soqe? Po, Me e, thjesht. shembull konkret, Ha? që kjo është kutia. Që që është atë numri jonë, kontaktet tona, që mos me mujt kërkush më ta ndru porosien, e porosit qëtë produkt, na veç që këshymi kodin. Fedan në 388, te ke porosit në Zvicër, le të themi që në Cure ose dikon, Sa gallër në kë. më sa Ne, nga. se sa më rëndësi ka. Edhe porosia veç hyp në post, nisën drejtim tonin, veç kur ta posh për një 6-7 ditë, 10 ditë, maksimumi, Të dera. tete. Te ai tualeti që i thotë, që është del me pshorë jashtë, me këshyr aty. Shaka ora. Po, A, i s'ta thon pa tualet? Po, s'ta pa sabib. Po, Qasi. tash për shembull kjo është paket e vogël. Mirë po ka pako shumë të mëdha, Është shembull poleri i madh ato sa Po. në qysh mi shu ato. si body kiti që Po. këtë rast e këna porosit për G-Class, ë, body kiti G-Classës vjen në pako ekstremisht madhe. Ajo do të më të nis ty me me kargo ose transport të madh realisht. Bashkë me transport, dush me doj me marrë në dogon, se është produkt shumë i Po, madh. normal, normal, ajo, ajo, ajo po ditë. Ato shërbimet sa ato i dim krejt na masi. E shembull konkret, Shtam, po, që qështu. Hëre pakoja po e madhe, është që kjo është G-Class. Njëjtë si ajo push e kena. Tash qëtu, kur të mirët, Ke kjo, me kargo, a? kjo është mashallah. Kjo i ka 2 metra. Po. Tash imagjinohet ti këto as ki në autobus që she hyp, as ki në aeroplan që she hyp, Ja s'ka shansa. këto do të më të apru me transport. Me shliperni. Ta normal, për këtë pjesë do të me kontaktu dikën për ekipës, edhe na e dërgojnë në Zvicër. Bile bile muna me dërgu edhe të lyme. O, e Tash- kemi edhe qit shërbim. Unë veç më jam montu, tak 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 tak. Tash po na edhe të lyme. Do më thonë, të na i qënë kodin e ngjyrës, na e ngjyrosmi, për shembull i gjabi për BMW-n që pas ka orë, ne na e ka çu ma herët, na ka kallxu e zezë. Edhe u ly, u bë hazër, kur ti se pas ke po, po E sheh. Ajo tu janë kry krejt. Do të më thonë e zez, do të më thonë korb. Kur thosh për BMW, Po. i thon korb. Si të thosh korb, ajo dihet që është e zez. E valla, po, me rëndësi procesi është A po shumë i më thjeshtë. Pak më bëcën. Po, Jora be në qësi të pafra në tabut. Që qësi? Pse? Jora Shumë be. të bomër unë. Shumë të bomër unë. Gjithë ftyrë të bardhë kom qitë. A? Shaka në ftyrën e bardhë kam po Po du. gje- a po gjeni not? A po gjeni not? not? Po shkam, marrë not, shkam të po. Po që ma i balans, ky i balans ti, më ta marrot zoti fytyrën. Ha, tani shka. Qërë ku ka marrë një djali? 5 milion euro. E ka objektin midis Ferizajt, djali i ri. M- Moc me djalin tanë mundet me konë. Qërë? Djemë të to silën rruga, ky të punu me krejt Evropën, ti të blepi krejt Evropë, se të shit në krejt Evropë, ti rrën që shto dorët, me nërë me thonë dorët në Shala ka lënë baba Djem të... Po se e ka lënë as ti baba, po e ka bon vetë, se e ka lënë baba, ne e këtij level i kanë pas të edin, në katon tonin që Shka na ka lënë neve, ka thonë ti. Hajde. Ha, një blin ta kam jo që aty, edhe ato e kështu i ka vjellë të miqt. E di që sot me se ke nënë se mora ato tot. Na një Edhe një orë. Aja ora një vjet bën, një vjet, një për grusht e i bën. Që të ta ka lënë. Mi Xhabib, pse di, apo e den veç të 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 nija mi Xhabib, nejse. Plus, plus, plus. Plus. Qaja orë ka shtirë në mbulo, sot da ditë ujë. Na ka nalë ujë. A zgjej natë do më thonë. Do të thonë në ty se ti në Zvicër që që 50 vjet që je. Jam të punu, po jam të punu me garë. Po, po mi pas dhënë edhe unë kisha bon qështu. Menën e kom pas, biznisin kom ditë me sill, po kur s'ki po ti hava. Mi Xhabib. A që kom hin tregti më ki. A m'duket? Po, po. A m'duket që ky vlla vet ke thon garazhën kam e shtru me kësi sene. Po, valla se i ka shtru dhe flloka po ju kanë thy, se di po, pse. Me këto të plastikës, se më është mi la me kasher, veç i shtrin të tuka, edhe i hegolja. A ki ti që si e furnizon e kanë me qësia? Kim, kim. Për momentin ato që veç në Zvicër, besoj që të te muj më marrë shumë shpejt. Sa me kushtit kjo? Neshe. Po më varet, kjo është një ton, një ton shi është 5 euro, Sa me sa? Cupa, 40-40, nëse është për 200 kila, që nuk i bje për kerr, po për motor, ato edhe 2 euro 80, 3 30, më varet pe masijes. A që në Zvicër i bojnë zestran, krejt i bojnë qështu. Po. Nuk e, nuk e lënaj garazhën aty me hi me, me kamion. 70 franga, mi Xhabib, atje. Ha? Që kjo 70. Po, valla. Po jo, s'ban 70. Ko, s'unë e morë. Po, A këto ma në lirë, rozë. Këto i bjen 22 euro me një ton. G klasën Një tonë. kilo, një ton. A zotë prana me ditë për çashtu. Ama veç, veç që kjo një ton i bon. Po prana, a zotë me ditë për çashtu, sot prana të përësis Si për, për që dy shto? garazhët të mia. Po pasha zotë. Jo, I kam podrom, a di çfarë kam? Se unë e kam nxemin e kam edhe në podrom. Po, Ka e në nxemje tash do me dalë për përdorimit këtë, ky nxemje në podrom e kam. unë të Po mi ti Xhabib gjallë, as të nxemje do shtëpia për s'kena tokë. valloj. Kë hala më e ka me qynga po Po thua, Po i, a të shtëpia unë s'kam edhe mi Xhabib. Unë të mi Xhabib më konë, a po ajo shtëpia e madhe? Qaje. Ne, se- Ja, ja, mirë, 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 mirë. Po, këto janë pjesë e, që bon për aksidente, si që mund ta shihni janë plastik që është parakulpi, këtu vinë me koda krejt. Që, shembull konkret, që kjo është kodi i porosis, te Audi-a shkon të ep qëtë kod. Këto e porosit vjen me të njëjtin kod. Kjo veç vulë nuk guxon me pas, kuptohet, edhe ty të vjen pjesa të shtëpia. Pasha zotë shqiptar me pas që kaq zot. E që kaq serioz me punu t'ju halal jo bon të zotit. Po, pi Gjermanisë edhe najna orë, si na kon këto, po... A ju kon jashtë ja? Po, po, po. Edhe unë pja atje jam kthy, kom desht me kontribu pak diçka në temën edhe A të shë, o, pa sabi! Ja, këshere ti. O, pa sabi! Po i ki pjellën. Ka ardhë Albini, Po i tak ki. kthehet ky zotnia pi Gjermanie vjen këto investon. O. Se ta ka infrastrukturën ta ka shtru zotnia, ta ka bo gati shtetin, Të luaj, ta ka Mr. bo Albini. besoshmërinë, o, pa sabi! Aha. Pasha, po për çfarë punë s'na dhimen paret. Tash pi Gjermanie ky vjen investon. Për me ardhë- Unë e pi Zvicrë vi blej këto Për tash. me ardhë Albini, jenë konë më herët do që e kanë shliru E, këtë s'ma vend, mësëm tash për me për ardhë, e mësëm shra. Dhe më ditë për njerë ketëve, nuk po them që Albini i kequr. Ja, spore, Po për na me me bo Albinin. qështu që po thu ti, u dosht më herët me ta bon pro autostradë, me ta shliru venin, e që Albini sot me punu shlirshëm, pa donën që thënë me kësy. Ha më shumë. pa diaspor me Xhabib sen s'ko. Na e votojmë, po të kallzoj se tash po folim, po nejse mo. S'po him se ti ku ke në zanat tonën ti mu po marr me politikë ti që të Mu për BMW, Volkswagen, Audi. Po, ani, ani, jo, çka jo, dush? halal zotit ta bo. Ani, pro, a, ko- a kena më shtri poshta? Mund është edhe manal mund është. Ka hala pi çdo magazina që Halo manal ko. Po? Mi Xhabib, të nalt edhe një herë. Hajde, shako këtu. Oj, mashallah. Veç i komt. Jo, si mësu unë me hecë. Veç faturën kështu e bo. A? A, në, bone, bone. A mi shtu edhe ato Shka? Me të cikë vija, dhe që që. Ja, mërë, jo, më që të gjanë veç ato të mija, që i kam asë, ato tjera. Krejt, krejt, shtini, mos, shtini, shtini. Po dhe? Ato janë porosit mi Xhabib. Krejt, o, këtina, veç këtina. Këtina, krejt, u kry, Krejt. u kry. Ha, Që tash Si ti. dia apove BMW-në, si ja kanë punë për zbim. Po po, u kry ato. Ha? Unë dje e kom modifikuar. 200.000, po po po, që asë nuk ka në Kosovë, aty veç thjesht me të kallzu, se ti pasë modele kësi sana për krejt. Su? Amo, a? Su, pse me po rran? A këtu që s'merr vesh këja? Kë me si pjesë punon ti pja arrit 200 mijë, do më ja shita? Pasha zotë 200.000 franka. Ja, po ja, hina këshyra, 6 70 mijë të me zër. Me qëtu që na ashtu na, na ashtu i bën pak ma shumë, ama 70 80 që ta mrrin. Për ndryshe, ju nuk e bash. Për rast që Qa që na... Qysh po BMW-ja, ej, 24, o pa cabib. O ti gjallë ti. O, pa cabib. Ku na i ke Pa, thonë? zotë, ju në Ka Kosovë- ke rajt, a që i ke thonë kur sa që i duket e mirë, ai edhe i pëlqen. Mos po i është dizel. Vje e ka, më konë benzin, o ti gjallë, dizel. Ka, Sa, a dizel ke që? Dizel, u bërë. Ma mirë, ma, ma pa harxhime më kam menu, ma apo Pa harxhime, ma pa harxhime, 60 mijë euro ma pa harxhime, ma pa harxhime mirët një gol dysh. Mos s'ja pas kanë shlu në Xhabib, më duket. Po shka merr vesh ky. Pse a nuk je i kënaqshëm pa cabiba, shka, shka ti gjet kajde se pisë ta kam dhënë ti gjet kajde. Po i be hap me naj sen me kompenzime në raj me naj pick-up. Fatura gati është mi Xhabib, Ane, atje ane. qëtash del. U kry. A me veç pak që ta shqytëse? Po, që Po, të shqytëse të BMW-s, a? Që, po, po. Ah, mirë. Pse? Ha? Pse? Bane ti fakturën, Po. po. shtash ti bi porë, thonë. O, po, A, se zotë- shtash atje del. Pasha zotë BMW-n, s'ta ki pa mo me sy, sa t'jesh gjallë. Pse? Unë tu livdu se ta kam pro BMW-n, thash me ta rrejti këtë varlakin, ti pi që kam marrë Me 60.000 euro? jetë e kesh, e jetë e shaj BMW-n. 60.000 euro s'kan kofar blerë, ditë sëtë, o Martino, kujtor nuti. Grahe, Hajde ti shikon para lufte 60.000 marë, ka një men njeri ka marrë ku me diçka. 60.000 euro? grahe pra na plak, stone, ose dile për të autobusin. Si këtë në ti hangër dreshi. Ma. Ma i prisht. Ma Ekipa, O, hajde, Fidan, hajde për faturë ekipa. O Fidan, ngo bosin. Ma, ma, ma njeri i keq, ma me zemër të mykt, fut, zez, ma zez që e bëjmë veç, që ma kish pru, nuk ka njeri gjallë, po veç unë që më të bajt lokëtën. Jo, në ty që që dizel në sekundit, po ngëm, qëtu ti kum do. Për shka? Ty e para BMW-n. Ja, ja. Jo, Ja, ja, ti kum do. Ja, më sa hargjë. Atë kam, das Më sa kam. si, a? Das kam. Po thua? Pi shpijes, po mbje kjere 60.000 euro, Fala, po për ty e, më shtesë të Hitlerëta? qa është të diçka, po. Se të kam, të kam das të kam. Amo, bemi edhe qatë qat G-Class, edhe Lamborghini të njëjtën ku bemi. Ja, Mos pi po. ben domas. U kry. Një dhjetor, një Kry me HCD e Kry me kus. ki, të rrec është ai. Unë nuk e shalit ja ban. Faleminderit shumë. Faleminderit, Inshallah Zoti ju bereqet. Faleminderit E- e- shumë. E kur vi herën tjetër, edhe një ma çaqi që si sikur shton 3-4-4 e bani. Po, veç termen be, veç bënë termen, se e po e prom kur erdhe si gut, ki e u desh shpejt e shpejt. Për, për gut o bac se s'po ka vakt që të po e këshyri. Tash e mas, veç shkruaj, bëj termin edhe. A, a ma fjallën? A? A ma fjallën? Besën e Shahinit e ki. Se ka në unë. Sas. Ha, Shkoj. Hajde me të mirë.